Ky është ditari orës 13 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Tjetër kryebashkiak socialisti dyshuar se ka rënë në rrjetën e dekriminalizimit, Partia Demokratike i kërkon prokurorisë verifikimin e kryebashkiakut të Vorës, Agim Kajmakut, për të cilin thotë se është arrestuar dhe dëbuar vite më parë nga Greqia. Prokuroria e krimeve të rënda nuk do ta hetojë dosje 184 nga e cila dolën përgjimet e kryeministrit dhe ish-ministrave për zgjedhjet në Dibër, reagon Prokuroria e Përgjithshme, shpjegon arsyet e delegimit në Prokurorinë e Dibrës. Ministria e Financave veproi nën urdhra politik për bllokimin e fondeve për Bashkinë e Shkodrës. Deklaratën kryebashkiakja në detyrë e Shkodrës Voltana Ademi e bëri në A2 CNN kur tha se Ministria e Financave është tërhequr edhe një ditë më parë, ndërsa në bashki puna vijon normalisht. Të nderuar shikues, mirë se vini në ditarin e orës 13. Do të keni mundësi të merrni të tjera informacione nga aktualiteti në vend dhe jo vetëm si këto në vijim. Deputetët e Kosovës votojnë në favor të shpërndarjes së parlamentit duke i hapur rrugën zgjedhjeve të parakohshme. Sipas kushtetutës, zgjedhjet duhet të mbahen brenda 45 ditëve. Nuk mund të ketë marrëveshje me Kosovën nëse shqiptarët fitojnë gjithçka dhe Serbia zgjë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Aleksandr Vučić tha se nevojitej kompromis. Kuksi e Partizani përballen sërish këtë herë në javën e parë të kampionatit. Pavarësisht humbjes në finalen e Superkupës, trajneri Shpëtim Duro ka besim te skuadra e tij. Me dinamikën politike të minutave të fundit e nisim edhe këtë hapësirë informative të orës 13. Partia Demokratike dyshon se ka gjetur një tjetër kryebashkiak socialist që o mendon se ka rënë në rrjetën e dekriminalizimit. Bëhet fjalë për Agim Kajmakun që prej ditësh ka marrë drejtimin e Bashkisë së Vorës. Partia Demokratike i ka kërkuar prokurorisë të nisë menjëherë verifikimet, pasi dyshon se Agim Kajmaku ka qenë i arrestuar në Greqi dhe më pas ndaj tij është marrë masa e dënimit dhe dëbimit nga autoritetet greke. Në shkresën e firmosur nga sekretari i përgjithshëm i PD-s, Gazmend Bardhi thektson gjithashtu se për 12 vjet me radhë Kajmaku nuk ka udhëtuar në Greqi, megjithse ka jetuar aty disa vjet me një emër tjetër, Jorgo Toro. Njësoj si në rastin e Valdrim Pjetrit, Partia Demokratike ka shoqëruar kërkesën e saj me 500 firma qytetarësh. Sapo jam njohur me një tekst letre të publikuar nga Partia Demokratike ku pretendohet se unë jam dënuar dhe dëbuar nga shteti grek. Me përgjegjësi ligjore dhe bindje morale deklaroj se nuk jam dënuar dhe as nuk jam dëbuar asnjëherë nga ndonjë shtet i BE-s as nga Greqia. Ndërkohë që për vite të tëra kam qenë udhëtar i shpeshtë dhe korrekt në shumë vende të BE-s për llogari të biznesit tim familjar. Autorët dhe akuzuesit publik që shpifin ndaj personit tim për një qëllim të vetëm, atë të ndotjes politike të kundërshtarit do të vihen përballë drejtësisë dhe detyrimit të gjetjes së provave të pretenduara. Po ju drejtohem se të paqenat nuk mund të pretendor si të kenë ndodhur. Agim Kajmaku, kryetari i Bashkisë së Vorës, ka qenë ky reagimi edhe në A2 CNN. Kryetaria e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, tha në një intervistë për A2 CNN se Ministria e Financave veproi nën urdhra politik për bllokimin e fondeve për Bashkinë e Shkodrës. Ademi tha se Ministria e Financave është tërhequr një ditë më parë, ndërkohë Bashkia e Shkodrës ka vijuar punën normalisht. Voltana Ademi, kryetare në detyrë e Bashkisë së Shkodrës, tha në një intervistë për A2 CNN se Ministria e Financave veproi në ndikim politik në njoftimin për bllokimin e buxhetit për bashkinë. Ademi tha se pas komunikimeve zyrtare, Ministria e Financave është tërhequr dhe puna e bashkisë ka vijuar normalisht. Komunikimi që patëm ne nga Drejtoria e Përgjithshme e Thesarit ishte pa rregullt, ishte ndoshta e nxituar, mendoj, shumë e nxituar.
Kuptohet që është në sajtë një presioni politik apo dhe angazhimi politik të drejtuesve, pavarësisht se ata janë në punës civil. Nga komunikimi zyrtar mora përsipër që do të drejtohej Ministrisë së Financave, duke u drejtuar pikërisht ministres, sepse ishte pa precedent që të ndalonte puna dhe nuk bëhet fjalë për kryetarin, Voltanën në këtë rast, por do të ndalonte gjithçka për qytetin e Shkodrës. Ne vijuam institucionalisht komunikimin dhe në deklaratën e djeshme Ministria e Financave pohoi që do të vazhdonte të kryente të gjitha veprimet. Dhe ka ndodhur po ashtu, Ministria e Financave u tërhoq dhe ne kemi bërë të mundur që dje gjatë ditës të vijojmë punën normalisht. Kryebashkiakja foli edhe mbi deklaratat e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili thanë se Shkodra është lënë në dorën e Tom Doshit dhe një trafikanti droge që siguron vota për Ramën në Velipoj. Pavarësisht të gjitha këtyre, po themi, presioneve që janë të politikës pikë së pari, të qeverisë pikë së pari, kuptohet e mbështetur edhe nga, po themi, grupe që janë në qytet, që ka pasur ky qytet. Nuk është se është një histori e re, bëhet e vështirë, por nga ana tjetër mendoj që qëndrimi jonë korrekt në administrimin e paras publike dhe vendimet të cilat i marrim në mënyrë të duhur dhe në sajtë një konsultimi të mirë publik, të qartë për publikun, është një koracë mbrojtëse, nëse mund ta them kështu, për ta administruar dhe për të vijuar në mënyrë korrekte. Në lidhjen e drejtë për drejtë për A2 CNN, Ademi përsëriti se Shkodra ka nevojë për zgjedhje të menjëhershme, pasi qytetarëve u është mohuar e drejta e zgjedhjes. Një ditë pas vendimit për delegimin e dosjes 184 në Dipër, Prokuroria e Përgjithshme ka reaguar në një njoftim për mediat duke shpjeguar arsyet e këtij transferimi për një nga çështjet më të diskutuara, siç është ai i krimit elektoral në zgjedhjet vendore të 2016-s. Në njoftimin e Prokurorisë së Përgjithshme thuhet se nga ana e Prokurorisë për krime të rënda, tashmë do dilet edhe në përfundim të plotë të transkriptimit të përgjimeve të datës 12/7/2019, është urdhëruar edhe ndryshimi i cilësimit juridik të veprës penale, nga forma e veçantë e bashkëpunimit grupi strukturuar kriminal në bashkëpunim të thjeshtë. Veprim ky që e ka bërë Prokurorin për krime të rënda të mos ketë kompetencën lëndore për vazhdimin e hetimit të kësaj çështjeje penale. Zhvendosemi me zhvillimet e fundit politike në Kosovë. Kosova do të mbetet pa kuvend. Deputetët votuan sot në favor të shpërndarjes së parlamentit për t'i hapur rrugën kështu zgjedhjeve të parakoshme. Vendimi pason dorëheqjen e Haradinajt në 19 korrik. Me 88 vota pro, 1 kundër dhe 2 abstenim, deputetët e Kuvendit të Kosovës votuan për shpërndarjen e parlamentit, duke i hapur rrugën zgjedhjeve të parakoshme. Sipas kushtetutës, zgjedhjet duhet të mbahen jo më vonë se 45 ditë pas shpërndarjes së parlamentit. Nuk është një vendim i lehtë. Vendimi pason dorëheqjen e kryeministrit Ramush Haradinaj më 19 korrik, kur mori ftesë nga Gjykata Speciale e Kosovës në Hag për t'u intervistuar në cilësinë të dyshuarit për krime lufte. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli tha se vendimi do t'i dërgohet tani presidentit Hashim Thaçi për dekretim. Kuvendi vendosi shpërndarjen e legjislaturës së 6 të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Vendimi i dërgohet presidentit të Republikës së Kosovës për dekretim në pajtim me nenin 82, paragrafin e pika 2 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Urime gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Avdullah Hoti, i cili mori fjalën menjëherë pas Veselit, tha se me shpërndarjen e Kuvendit po largohet edhe qeveria e Kosovës, e cila sipas tij njihet për rezultate minimale. Qeveria e Panit me vendime jo ligjore e ka dëmtuar buxhetin me rreth 200 milion euro. 60 milion nga falja e borxheve kompanive private, 53 milion për Bektelenka, dyfishimi i pagës për kabinetin qeveritar. Që nga dorëheqja e Haradinajt, partitë politike u shprehën në favor të zgjedhjeve, duke përjashtuar mundësitë e tjera. Edhe pse sipas kushtetutës presidenti mund dhe i kërkoi koalicionit fitues të zgjedhjeve të kaluara të emërojë një mandatar të ri për qeverinë. Ende pa u shpallur zgjedhjet, partitë janë përfshirë në një fushat për ngritjen e koalicioneve të reja. Në këto momente nga selia e LSI-s është nën kryetari i saj Petrit Vasili në një komunikim me mediat, e ndjekim dhe rikthehemi. I cili nxori hapur se si badërdia e horrave në pushtet rrëmbente
dhe plaçkiste votat duke filluar nga polic, deputet, ministra e tjerë. Çfarë ka bërë kjo prokurori e cila prej 2 vjetësh pothuajse është uzurpuar nga Edi Rama nëpërmjet zgjedhjes antikushtetuese të paligjshme në kundërshtim plot me reformën drejtësisë me cilën flasin pa pushim dhe me cilën kanë lodhur veshët e shqiptarëve, duke ndërtuar një antireformë të antiligjit. Pra praktikisht çfarë bën? Në 3 vite radhazi sabotuan e mbyllën me syt e nuk hetuan e nuk quan përpara drejtësisë këtë çështje kaq të rëndë të korrupsionit të shumë të rëndë zgjedhor. Është shumë i qartë kodi penal që kemi në fuqi, i cili parashikon në nenin 328 që ofrimi të dhënave të mira materiale, premtimi për vende pune apo favorizime dënohet me deri në 5 vjet heqje lirie. Po kështu kemi në nenin 328.a, shumë e qartë, të njihni të nderuar qytetarë, se çfarë thot ligji për këto gjëra. Që pjesëmarrësi një punonjës që kryen detyrë shtetërore, keni parë policë drejtora plot i keni parë, dhe një funksion jo politik në administratën shtetërore, në kundërshtim me ligjin, në aktivitetet fushatën apo mbështetjen një partie politike, dënohet deri në 3 vjet burg. Në këtë badërdi të jashtëzakonshme janë përfshirë, siç i keni dëgjuar me veshët tuaj, pra shprona juaj që nderuar qytetar, se shtoshte që nga Edi Rama që kryesonte fushatën dhe brigadën e horrave për të vjedhur zgjedhjet, deri tek ministrat Gjiknuri, deputeti Manja, e tjerë, drejtori Arbenkeshje, drejtor plot nga gjitha anët policisë, tërë badërdia e cila kishte dalë të rrëmbente votat e të bënte siç thot njëri nga ish ministrat që do bënte tërmetin e horrave që vidhin vota. Rasti konkret, kjo prokurori është në kushtet e plota të qarta të shpërdorimit të detyrës, e ka zgjedhur të jetë një kamikadze Edi Ramës, sepse neni 248 i kodit penal thot qartë, flet qartë për shpërdorimin e detyrës dhe thot kryerja apo mos kryerja me dashje e veprime e mos veprime në kundërshtim me ligjin që përbën mos përmbushje të rregullt të detyrës nga personi që ushtron funksione publike dënohet deri në 7 vjet. Sot prokuroria e përgjithshme është përpara akuzës, ç'bëri 3 vjet. Më shpejt dhe më qartë e më pastër i arriti të zbardhte gazeta gjermane Bild apo për dosjen 339 edhe zëri Amerikës, dhe këtë punë nuk e bëri dot dhe prokuroria e shtetit për cilën shpenzohen qimet e kokës që të punojë atje dhe ta zbardhi? Çfarë bëri? Bëri bllokimin. Sepse ngarkuar me urë nga Edi Rama që krimi ynë zgjedhor të mbyllet, ne do vjedhim votat, vazhdojmë pushtet, ju do ta mbyllni zullumin që ne të vazhdojmë të rrimë e të grabisim. E dyta, si mund ta përcjellë prokuroria e përgjithshme çështjen prokurinë në gjykatën e Dibrës? Edhe shqiptari më i fundit e di që kur në diskutim dhe në nënhetim, sepse të përfshirë të tillë janë në dosje, është që nga kryeministri, ministra, deputet, personalitetet të tilla të cilat quhen persona special për llojin e funksioneve që përmbushin, kanë jurisdiksion plot që të merret prokuroria e krimeve të rënda dhe mund të merret vetëm e vetëm ajo, dhe spaku në kur të ndërtohet. Kujt ja përcollën? Një gjykate dhe një pamundësi juridike të plot, ndërkohë që ligji flet kaq qartë, pra 2 çështjet madhore e kanë mbyllur qëllimisht dhe e kanë bllokuar dhe kanë shmangur nga ndjekja penale personat duke synuar djegjen e gjitha fateve në mënyrë që dosja të bllokohet mos hapi dot më, është përpara syve tuaj. Të gjithë qytetarë e dini se çka ndodhur. Shpërdorim detyre nga prokuroria e përgjithshme për transferimin tashmë të dosjes së famshme 184 drejt Dibrës, është ky denoncimi i cili kësaj radhe vjen nga selia e Lëvizjes Socialiste për Integrim në emër të nënkryetarit të saj Petrit Vasili. Ndërkohë ne mbetemi tek zhvillimet në rajon. Ramush Haradinaj, Kadri Veseli dhe Albin Kurti u shprehen shumë optimist për zgjedhjet parlamentare pas shpërndarjes së parlamentit në Kosovë. Ata folën për planet e tyre dhe koalicionet e mundshme. I ndjekim deklaratat e sotme. Forcat politike të gjitha tani i kanë, po them ashtu, mundësit jo vetëm me bashkëpunu, por edhe me ofru vendit një koncept qeverisës zhvillimor. Personalisht edhe Aleanca është e përcaktuar për konceptin 100% shtet, sepse gjatë kohës së qeverisjes i kemi qëndruar besnik për këtij koncepti. Në këtë koncept edhe për një barazhi e drejtësi sociale jemi bashkuar edhe me PSD-n. Tani jemi të hapur edhe për nismën, edhe për AKR-n. Unë jam Kadri Veseli,
do të jem kandidat për kryeministër të Republikës Kosovës. Unë veç diçka një di, me mbajt fjallën, e mbajt gjithmonë. Nuk më thasë si kam e pas zgjedhje, edhe do të kes zgjedhje. Nuk më thasë si kanë mu largu gjithë uzurpatorët nga pronat e uzurpuara, se ligji jo e ma i fort, se cili i fort si me ndonë Kosovë. Janë larguar. Njerëz të Kosovës nuk guxojnë me dështu, edhe Kosova s'ka me dështu, keme ecë për para. Urime gjithë qytetarëve të vendit tonë, dhe të gëzohemi se demokracia po funksionon. Mendoj që qeveria e ardhshme nuk do duhej të merret me vendimet mëdha si puna e demarkacionit Meha me mal në zi që falit tokë të Kosovës e s'na i solli vizat. Por do duhej të merret me punë të mëdha. E punë të mëdha janë luftimi i krimit e i korrupsionit, para së gjithash me prokuror të guximshëm dhe kompetent dhe me prokurim të dekriminalizuar, arsimimit cilësor e i lidhur me tregun e punës. 30 ditë para burgim. Kjo është masa që u caktua prokurore speciale të Maqedonisë së Veriut Katisa Janeva mbrëmjen e së mërkurës. Prokuroria e dyshuar për korrupsion e kaloi natën në burgun e Shufkës, por të njëjtën u lejua të marrë pjesë në varimin e së-ës, e cila u nda nga jeta në të njëjtën ditë me arrestimin e së bijës. Në ceremoninë mortore të zhvilluar në Gjevgjeli, prokuroria u shoqërua nga forca policore. Ndërkohë, Komisioni Evropian po përmbahet nga komentet lidhur me rastin zhvatja dhe arrestimin e Janevës. Megjithatë, përmes një deklarate të shkurtër, komisioni theksoi se pret zhvillimin e një hetimi thelbësor lidhur me këtë ngjarje në Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë, ish ambasadori i Shqipërisë në Maqedoni dhe Kosovë, zoti Arben Çeku, është bashkuar me ne për ta vijuar të diskutim. Mirë se vini. Faleminderit. Zoti Çeku, duhet të ishin model për të kapur rastet flagrante të drejtësisë, korrupsionit, të inkriminimit. Megjithatë, ish prokurore speciale tashmë rrezikon prangat për vete. Në fakt, kjo është një ngjarje që duhet shpikur në një farë mënyrë për të dhënë një leksion që para drejtësisë askush nuk është i pandëshkuar dhe i paprekshëm, edhe rasti që Janeva si prokurore speciale përfundoi në duart e drejtësisë, pra para drejtësisë, ajo që duhet bënte drejtësia tregon se në rajonin e Ballkanit ka probleme me drejtësinë dhe drejtësia do të jetë një temë që do të trajtohet për një kohë të gjatë. Dhe nuk është një problem që do të zgjidhet vetëm me një emërim administrativ, por është një shembull që tregon se para drejtësisë në mësot nesër të gjithë do të kenë mundësinë për të përgjigjur, dhe ky është një rast flagrant në fakt që s'duhet të dëshirohej dhe s'duhet të ndodhte, por gjithsesi rrethanat e një drejtësie të kapur nga politika ose të kapur nga krimi, nga segmente të caktuara, bën që edhe Janeva të jetë sot para drejtësisë dhe që do të përgjigjet. Natyrisht, kjo do të shërbejë edhe si një shembull pozitiv në fakt dhe do të jetë një inkurajim për të ecur përpara në luftën kundër krimit dhe korrupsion dhe lidhjeve të politikës me mafjen. Dhe rasti Katisës Janeva besoj që do të jetë një shembull që do të përdoret edhe nga Brukseli për të inkurajuar qeverinë e Maqedonisë dhe të gjitha reformat e ndërmarra, dhe mendoj se veprimi i shpejt i Maqedonisë për të mos e mbrojtur Janevën me artifice politike dhe juridike dhe për ta vënë atë menjëherë para drejtësisë është një ngutje që Maqedonia bën për të fituar datën e negociatave në tetor dhe hapjen e tyre me Bashkimin Evropian. Më thatë që ishte një rast që duhej shpikur ndoshta për shërbyer si model, më përmendët dhe lidhjet e qeverisë me krimin, ndërkohë të bënte përshtypje Gjermania Der Spiegel shkruante ditën e sotme se ky rast mund të japë fund një herë mirë instalimit të shtetit mafioz që nga koha e ish kryeministrit Nikola Gruevski. Është natyrisht që komentet të tilla kanë një bazë, por unë po thoja se lidhja e mafjes me politikën në gjithë këtë hapësirë të Ballkanit perëndimor jo vetëm në Maqedoninë e Veriut. Nuk lidhet vetëm me Gruevskin, po i ka rënit pak më të thella që nga periudha komuniste dhe po të vësh re në fakt të gjitha shërbimet ose mbeturinat e shërbimeve sekrete të periudhës komuniste e ka shpjeguar shumë mirë edhe në një botim special edhe Misha Gleni që tregon se si mbeturinat e shërbimeve sekrete, sektorë të caktuar tyre që janë marrë me luftën kundër krimit apo me propagandën e caktuar për regjimet komuniste janë vënë në shërbim të rrjeteve mafioze, sepse kanë humbur privilegjet e dikurshme dhe janë kthyer pastaj në shërbëtor të rrjeteve mafioze, dhe lufta kundër mafjes dhe krimit në rajonin e Ballkanit është një prioritet i vendeve të Ballkanit, por njëkohësisht është një prioritet i Bashkimit Evropian dhe mbi të gjitha është një prioritet i Shteteve të Bashkuara të Amerikës,
të cilat vazhdojnë të ushtrojnë një presion pozitiv në vendet e Ballkanit, në Shqipëri, në Maqedoni, në Kosovë dhe kështu me radhë, edhe në Maltëzi, për t'i dhënë një herë për gjithmonë një fund lidhjes së politikës me krimin, sepse kjo kërcënon jo vetëm sigurinë kombëtare të këtyre vendeve, por dëmton edhe interesat amerikane në rajonin e Ballkanit. Megjithatë, kur flasim për rastin Zhvatja konkretisht, ose në ndryshe e njohur në Maqedoninë e Veriut si Reket, duket se edhe ana tjetër e medaljes tashmë po influencohet, po zgjohen pak nëcit edhe tek regjimi aktual i Zaev, kur flasim për reformimin e gjyqësorit, sistemit të drejtësisë, korrupsionin që kanë qenë kërkesat kryesore edhe të instancave ndërkombëtare. A e cënon kjo rrugën e Maqedonisë së Veriut në këtë fazë delikate, kur ne në fakt menduam se po progresonte më shumë se Shqipëria? Natyrisht që këto demokraci janë demokraci të reja, janë si ata fëmijë që mezi mbarë në këmbë, dhe nuk pritet që nga Zaev të ketë suksese të pa parashikuara, por sepse është i ballafaquar me sfida, dhe unë do thoja që përveç rastit Reket, drejtësia e Maqedonisë është një drejtësi e kalbur, e cila duhet të ndryshojë rrënjësisht për sa i përket edhe qasjes që ka patur, qasjes etnocentriste që ka patur ndaj rasteve të gjykuara për shqiptarët në Maqedoni, siç është rasti Mosra, por raste të tjera, Sopoti dhe kështu me radhë. Drejtësia e Maqedonisë, përveç se e korruptuar, ka qenë edhe një drejtësi e diktuar nga politika etnocentriste, që ka qenë një drejtësi përjashtuese për shqiptarët dhe një drejtësi e cila duhet të merret me themel dhe do të shikoni që ka skandale të mëdha ku padrejtësit ndaj rasteve të tilla janë ulëritëse dhe duhet mbajtur qëndrim. Prandaj unë uroj që rasti Janjeva të jetë një rast që të pasohet edhe me prokurorë të tjerë të cilët kanë abuzuar me ligjin, kanë abuzuar me emocionet e tyre etnike, por kanë abuzuar edhe me mbështetjen politike që kanë patur. Dhe ky është një leksion që duhet të marrin të gjithë prokuroritë e vendeve të rajonit, dhe duhet të kuptojmë se kemi hyrë në një fazë që nuk do të ketë një rikapitulim dhe një ripërsëritje të pushtetit politik mbi drejtësinë, po do të jetë një përpjekje për ta shkëputur drejtësinë nga politika. Pra, ky mund të jetë një sinjal që nuk përjashton as Shqipërinë, apo jo? Sigurisht, ndërsa dëgjoja këtë rastin e dërgimit të dosjes 184 në Dibër, në fakt ky është një rast skandaloz, është një ironi që bëhet dhe është një dhunim i hapur që bëhet, jo thjesht përballë politikës, por edhe përballë qytetarëve. Dhe unë po mendoja pse prokuroria e Dibrës mos ta marrë këtë dosje 184, ta çojë tek pleqësia e pleqëve të Kastriotit, ta diskutojnë ata më mirë se çfarë ka ndodhur. Pra, dhe ta shpërndajnë nëpër fshatra, që çdo fshat dhe çdo pleqësi i fshati të ketë mundësi të japi pak drejtësi. Do të ishte një vendmarrje më neutrale, besoj. Është një ironi, të gjithë shohin që drejtësi i kanë syt tek Tirana dhe tek institucionet qendrore të drejtësisë, ndërkohë që këto institucione abuzojnë dhe unë do thoja që me gjithë respektin për punën e gjithë secilit, do thoja që rasti Katisja Janjevës duhet të lexohet mirë, të shikohet mirë nga të gjithë prokurorët, që nga prokurori i parë deri tek i fundit, sepse do të vi dita që gjithë secili do paraqitet para drejtësisë. Abuzimi dhe arroganca janë drejt fundit, pa marrë parasysh se kush është në opozitë, kush është në mazhorancë. Qytetarët shqiptar sot janë në kufit e durimit, dhe prindërit shqiptar janë në kufit e durimit sepse duhen të japin fund këtij erozioni demografik, ku këtu synohet të mbetet vetëm një grup mafiozësh të lidhur me politikën. Në fakt, të gjithë qytetarët shqiptar në mënyrë masive kanë mbështetur reformën e drejtësi, pa marrë parasysh emrat që vihen në strukturë, por si parim dhe kanë nevojë për drejtësi. Qytetarët para se kanë nevojë për liri, kanë nevojë për drejtësi, kanë nevojë për barazi. Dhe në këtë tre këndësh të shenjtë askush nuk duhet të guxojë që të bëj të themi projeksione për interesa personale. Pra, në një mënyrë të përmbledhur do thoya këtë pa e përsëritur që rasti Katisja Janjevës duhet të lexohet mirë si një rast që nesër mund të ndodhë edhe në Shqipëri. Kur më folët për Maqedoninë e Veriut, mbajta mend dy tokfjalsha, drejtësi e kalbur dhe skandale të vjetra. Po. A ka merita që duhet ja njohim Zoran Zaev ndoshta për gatishmërinë e treguar për të dorëzuar njerëz? Zoran Zaev edhe në rastin, në qoftë se u kujtohet kur ndodhi skandali veror i përgjimit të kapur nga aktorët rusë, ku ai kishte në Kurth, ai në fakt mori përgjegjësinë e vet duke e pranuar atë rast dhe duke përpjekur që të jetë komunikues me qytetarët. Në fakt ky është një model i mirë.
sepse politikanët, sa do që të përpiqen të fshihen në syve të publikut, prapë nuk arrin dot të fshihen. Është iluzive që politikanët mund të fshihen me atë perden e komentatorëve apo disa gazetarëve që mund të bëjnë elozhe. Publiku i shef gjërat dhe Zaev ka zgjedhur të thotë gjërat siç janë. Natyrisht ai ka vështirësitë e veta, mund të çedoj, por po përpiqet që të ballafaqohet me sfida. Iniciativa nuk mungon. Iniciativa nuk mungon dhe në krahun tjetër ende është herët për të thënë që ka një alternativë për ta ndryshuar situatën. Dhe unë mendoj se ballafaqimi i real i Zaevit edhe një lloj bilanci i përgjithshëm i reformave të tij do jetë përgjigja që do marrin nga Bashkimi Evropian me 18 tetor, me 17-18 tetor. Dhe cila presupozohet jetë ajo? Çdo gjë që është 0 plus është shumë e mirë se sa 0 minus dhe që të jetë 0. Unë mendoj që do të jetë 0 plus për Maqedoninë. Duhet të presim një përgjigje pozitive për Maqedoninë e Veriut. Besoj që do të jetë një përgjigje inkurajuese sepse deri më tani shihet që leadershipi politik në qeverisje po përpiqet që të ballafaqohet me sfidat dhe nuk po përpiqet që ti manipuloj vështirësitë edhe ti tejkaloj ato. A do të vlej ky standard inkurajues edhe për Shqipërinë? Mendoj se do të jetë një inkurajim për Shqipërinë, do të jetë një inkurajim edhe për Kosovën, sepse edhe Kosova ka hyrë në sfidat e veta, po për Shqipërinë natyrisht që është Shqipëria e humbi një lloj kohe dhe një lloj shansi, sepse është e dhimbshme ta krahasosh Shqipërinë me Maqedoninë kur ne kemi qenë shumë hapa para Maqedonisë dhe kishim shanse, por i kemi humbur ato raste, po humbim edhe rastet e fundit. E kam theksuar edhe një herë që një dialog politik gjithëpërfshirës në tryezën e secilës duhet të vendoseshin interesat e vendit para interesave partijake dhe personale, do të ishte një shans për të dalë nga situata. Dhe kjo duket që është ende larg, por dialogu politik është një rast i humbur dhe mendoj që burokracia e Brukselit, po edhe kancelarit perëndimore, të cilat shohin vetëm një përshkallëzim të konfliktit politik, një atrofizim të institucioneve kryesore të vendit, edhe ato të drejtësisë. Nuk e di se ku do të gjenden disa nga argumentet pozitive, pavarësisht artikulimeve dhe përpjekjeve që bën diplomacia jonë. Në fakt, në fund të fundit janë disa kritere dhe disa gjëra që duhen të argumentohen dhe duhen disa element konkret që ne t'i themi Brukselit që nga qershori i vitit 2017 apo nga 18 apo qershori i këtij viti ne kemi bërë disa hapa pozitiv. Më thoni ju lutem, kush janë hapat pozitiv që janë bërë deri tani, që ne t'i paraqesim në tetor para atyre që vendosin për hapjen e negociatave apo jo. Do doja shumë që të kishte disa. Shpesh majorancën qeverisë për këtë pyetje thuhet se nuk ka detyra të reja të përcaktuara nga instanca ndërkombëtare, ndërkohë që të vjetrat janë plotësuar. Flas vetëm për detyrat e vjetra. Flas vetëm për vjetrat, avancimin që kemi bërë për to. Po çfarë është realizuar deri tani, pa i paragjykuar, domethënë do doja realisht të kishte 2-3 gjëra dhe do të ishte shumë ndihmuese në këndvështrimin tim nëse Shqipëria gjatë kësaj periudhe, gjithë këtë konfliktualitet politik do ta kishte tejkaluar me instalimin i tryezë dialogu në të cilën do ishin trajtuar të gjitha çështjet që bllokojnë zhvillimin e vendit, duke filluar nga reforma në drejtësi, disa çështje të reformës në drejtësi, po reformën elektorale, instalimin e institucioneve të autonomisë lokale dhe pastaj tejkalimin e zgjidhjeve edhe të krizave politike. Ju besoj se e njihni arsyetimin edhe nga majoranca, është sipas tyre vetëm agjenda e brendshme europiane, është shtetet vetbëjes. Në të gjitha rastet ka justifikime, edhe në kohën e Enver Hoxhës kishte justifikime që ne duhet të ndërtojmë bunker sepse do na sulmojë imperializmi amerikan. Në fakt, çdo lloj regjimi autokratik gjen justifikime duke edhe Gruevski gjatë dështimeve të tij, pra në politikën e tij izolacioniste dhe autokratike, thoshte që shtetet përreth, përfshirë Shqipërinë, po edhe Serbinë, edhe Greqinë, edhe të tjerë, janë shtete armiqësore ndaj Maqedonisë, prandaj ne duhet të ndërtojmë. Praktikë të cilën duket se nuk po e ndjek Zaev. Në fakt ai dështoi, domethënë këtu është koha që politikanë dhe lidershipet duhet të nxjerrin leksione. Nuk është thjesht të bëjnë një politikë ditore, po edhe duhet të nxjerrin leksione. Çfarë produkti solli politika autocentriste e Gruevskit. Ishte një kosë lartë ekonomike për vendin, gjithë aventura e tij e shkupit 2014, ishte një izolim dhe një humbje kohe që nga 2008 deri në 2018, në gjithë aventurën e tij
etnopolitike për thënë që ne jemi të rrezikuar nga fëqinjë, ne duhet të ndërtojmë identitetin tonë Maqedona se kështu me radhë. Në fakt çfarë ndodhi? U ndryshuemi Republika e Maqedonisë së Veriut, janë po ato Maqedon, po ato shqiptar, po ato probleme, pra nuk ndodhi në hata e madhe në çudi madhe. Por kundrazi kemi një sot ka dosje të panumërta të cilat mbajnë pluhur, janë për persona të inkriminuar për skandale korrupsioni. Po, dhe kemi një kryeminist i cili ndërtoi gjithë këtë ngrehin, që është në arati dhe është në hetim për korrupsion. Pra, është e turpshme që liderët e tillë, domethënë, nuk llogarisin që të ketë një sens masë dhe një kufi. Dhe shkaktojnë humbje të mëdha për vendin, vendimarrjet e tyre personale janë me efekte për vendin dhe për popullin që drejtojnë, dhe në fakt vjen një ditë që ata largohen nga vendi dhe vendi ka humbur shumë kohë. Prandaj, dhe Shqipëria duhet të nxjerrë leksione të duhura nga të gjitha dështimet që ndodhin përreth. Dhe është e dhimbshme që ne të provojmë dështimet e reja që kanë edhe kosta për qytetarët. Asgjë të keq që s'ka të ndodhë siç ndodhi me Kosovën, fjala vjen, apo me Greqinë që pati krizë politike, u bën zgjedhjet dhe gjitha zgjidhjet kalojnë nëpërmjet zgjedhjesh. Te Kosova do të ndalojmë pak sekonda. Nuk ka qenë e qetë situata, sa atje e trazuar duket politika e pavendosur dhe konfuze. Sot është votuar shpërndarja e parlamentit, ndërkohë brenda 10 ditësh si rregull duhet që presidenti të dalë me një datë të re për zgjedhjet jashtëzakonshme. Çfarë parashikoni për panoramën politike në Kosovë? Nuk është aq e qartë sa duket. Aty po dëgjoj edhe këto reagimet e politikanëve, kandidatëve për kryeministër. Në fakt, Kosova nuk vuan për kryeministër, por vuan për institucione që të kenë një seriozitet në ushtrimin e kompetencave dhe detyrave. E para, qeveria të mos jetë aq e madhe dhe aq e fryrë, ku më shumë ka antar qeverie se sa deputet në parlament. Ka patur një mungesë kompetencash dhe adresimi përgjithësish, duke qenë një kryeministër ambicios si Haradinaj, por pa fuqi politike, si ai që më shumë kishte, siç thoshin, më shumë antar në koalicion se sa antar të tij në parlament. Pra, qedimi në vendimarrjet e tij dhe në udhëtimin e tij si kryeministër ka shkaktuar probleme dhe në fakt tani Kosovës i duhet një qeverisje eficiente, e vogël, një qeveri jo aq e fryrë dhe e gjerë, një qeveri për qytetarët që të ketë një seriozitet edhe të rifitojë imazhin ndërkombëtar. Nuk është e dobishme për Kosovën kur kryeministri i saj nuk arrin dot të marrë një vizë amerikane, edhe kjo nuk është e dobishme dhe një shembull pozitiv. Në diplomaci dhe në udhëheqjen e politikës së jashtme nuk është e dobishme që diplomacia kujdeset më shumë për sistemimin e njerëzve të partisë nëpër ambasada se sa të mbroj pavarësinë e Kosovës nga heqjet e njohjeve që janë bërë deri me tani, janë rreth 15 njohje dhe kjo nuk është një sukses, është një dështim i diplomacisë së Kosovës. Pra, qeverisja dhe lidershipet në Kosovë duhet të ulen me këmbë në tokë dhe duhet të kuptojnë se çfarë janë nevojat e qytetarëve, sepse nuk është bërë një betejë e madhe disa vjeçare që qeveria e Kosovës të përfundojë një qeverisje pashallarësh me krahina të ndara dhe të mos ketë një unitet mes institucioneve, siç ka ndodhur mes qeverisë edhe presidentit apo mes qeverisë së parlamentit. Duhet që tashmë këto zgjedhje të shërbejnë për të risistemuar dhe për të vënë në vend së pari institucionet e Kosovës për t'i bërë ato funksionale. E dyta, duhen që lidershipet që do marrin përgjegjësi në ekzekutiv apo ku do të qoftë të dinë të kalojnë sfidat me të cilat është rrethuar Kosova, ka probleme të brendshme, si të gjitha shtetet e Ballkanit, me korrupsionin, me drejtësinë, me barazinë dhe kështu me radhë, por njëkohësisht sfida më e madhe për Kosovën mbetet raportet me Serbinë, me Beogradin, dialogu dhe natyrisht edhe një rikthim tek misia amerikane, sepse gjatë kësaj periudhe kemi patur një çoroditje të raporteve me Shtetet e Bashkuara, pavarësisht se Shtetet e Bashkuara kanë investuar në mënyrë të jashtëzakonshme dhe specifike në shtetësinë e Kosovës. Një distancim i tërthort, ndoshta për shkak të taksës. Megjithatë, sot Vučić sot fliste për kompromis dhe nevojën e tij të domosdoshme. Reciprocitetin e kam dëgjuar si një kryefjalë që ka filluar të artikulohet nga politikanët e Kosovës dhe në fakt gjetja një rrugë për tejkalimin e kësaj situate natyrisht që është e dobishme. Duhet të parë se sa eficiente ka qenë taksa në aspektin ekonomik, por ajo nuk është vendosur për kritere ekonomike, por është bërë për të tërhequr vëmendjen në raport me padrejtësitë në implementimin e marrëveshjeve nga Beogradi dhe në betejën anti-Kosovë që ka bërë Beogradi. Tashmë duhet të parë se sa ka qenë ky bilans.
në mënyrë të përgjithshme në një farë mënyrë politike ka mbështetur këtë si një lëvizje, por çdo akt ka edhe një sens mase dhe një periudhë të caktuar që duhet të revizionuar me hapa të tjerë, që duhet të jenë më të dobishme për qytetarët e Kosovës. Kokëforcia në raportet ndërkombëtare nuk është se është gjithmonë produktive, mendoj se e ka bërë efektin e vet, por deri në ato kufi që të mos kthehet në bumerang për qytetarët dhe për vendin. Jemi në sekondat e fundit. E njihni mirë realitetin politik në Kosovë dhe personazhet që sot janë në skenën politike. A ka emra të cilët do t'i duheshin dhe do t'ishin pranueshme për panoramën politike në Kosovë dhe ndoshta do t'i shërbenin për një rinisje më të mirë? Së pari, mendoj se Kosova ka nevojë për një koalicion të qëndrueshëm, koalicion parimesh dhe jo koalicion personash. Lëvizja Vetëvendosje është një parti populiste që ka një mbështetje, por që ka mbetur gjithmonë jashtë qeverisjes. Ndoshta mund të jetë momente për të parë edhe mundësinë e përfshirjes së saj në përgjegjësi institucionale, por gjithsesi mendoj se Lidhja Demokratike e Kosovës me një kandidat teknicien, më shumë teknicien se sa një figura e fort politike si Abdullah Hoti për shembull, do të ishte një qasje realiste për të vënë gishtin në plak dhe për të parë realisht disa gjëra që duhen rregulluar edhe në këndvështrimin e ekspertizës, më shumë se sa të tifozërisë politike. Kosova nuk ka nevojë për shumë lider të fortë partijak, e aq më tepër për figura që kanë ardhur nga lufta, me gjithë respektin për luftën e UÇK-s dhe për luftëtarët. Në Kosova dhe demokracia e Kosovës nuk është më thjesht një demokraci e luftëtarëve edhe ish luftëtarë, por është një demokraci e qytetarëve dhe në këtë demokraci të gjithë qytetarët duhet të kenë shanse të barabarta dhe uroj që në listat e kandidatëve për deputet të ketë më shumë gjithëpërfshirje të qytetarëve të Kosovës dhe të jepet një shembull pozitiv se me përfshirjen e qytetarëve dhe me zgjerimin e demokracisë së brendshme partijake ka edhe shanse për një funksionalitet më të mirë të qeverisë qendrore. Më folet për koalicione parimesh, për të cilat thatë se ka nevojë Kosova. A keni parë të tilla në Kosovë pas shpalljes së pavarësisë? Kanë qenë, edhe kur kanë qenë të përkohshme dhe kanë qenë koalicione në të zorit, nëse të kujtohet, PDK, LDK. Dhe me sa shoh unë, PDK-ja po udhton me vështirësi, por po udhton drejt opozitës, sepse forcat e tjera nuk dëshirojnë të bëjnë koalicion me të as parazgjedhor, as postzgjedhor, dhe ky është një moment ndoshta dëshpërimi për PDK-n, por PDK do të kuptojë se pas disa vitesh të tëra në qeverisje, është momenti për të shijuar edhe opozitën, e cila të jep mundësinë për të riformatuar partinë, për ta bërë një forcë politike alternative të ardhshme, dhe ka edhe një gjë tjetër që në konceptet ideologjike duhet të ketë një qasje të re dhe një përcaktim përfundimtar, sepse ka një disbalans ku LDK-ja, PDK-ja dhe AK janë të shprehur si parti të qendrës së djathtë dhe ka mbetur që vetëm Vetëvendosje të jetë një formacion që edhe ajo duhet të qartësojë pozitën e vet majtiste, se ku është, në cilën pjesë të segmentit të majt është e qendrës së majt, apo është në të majtën nacionaliste, pra duhet të parë edhe kjo gjë. Pra, përfundimisht, duhet që ky është një shans që duhet përdorur nga të gjithë partitë politike, jo thjesht për t'i dhënë vendit një parlament dhe një qeveri të re, por për t'i dhënë vendit një mundësi zhvillimi dhe integrimi. Paralajmëroni ndryshime rolesh dhe pozicionesh, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit për ftesën. Përmes një postimi në Facebook, kryeministri Edi Rama ka bërë të ditur nisjen e rindërtimit të rrugës së Thethit. Në videon e publikuar shfaqet projekti i rrugës nga Qaftoria deri në Theth e deri 16 kilometra. Ndërhyrja parashikon edhe ndërtimin e 3 tuneleve mbrojtëse si dhe rehabilitimin e qendrës së fshatit Theth. Fal këtij investimi, rruga do të jetë aksesueshme edhe gjatë periudhës së dimrit për të gjithë turistët. Javën e ardhshme nis rindërtimi i rrugës së Thethit, një transformim i shumë pritur nga banorët e zonës së magjishme turistike dhe në funksion të zhvillimit të integruar të qarkut të Shkodrës, shkruan kryeministri.
Numri të huajve që jetojnë në Shqipëri është rritur ndjeshëm gjatë vitit të kaluar. Në fund të vitit 2018 numërohen mbi 14.000 rezident me leje qëndrimi dhe rreth 6.900 emigrantë të parregullt. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, prezenca e refugjatëve dhe azilkërkuesve është rritur ndjeshëm gjatë vitit 2018, kryesisht për shkak të individëve që tentojnë të lëvizin drejt Europës nga vende si Siria, Pakistani, Iraku dhe Palestina. Ndër rezidentët e rregullt, muaxhedinët me shtetësi iranjane që qëndrojnë në vend për arsye humanitare përbëjnë grupin kryesor të huajve. Ndërkohë, pavarësisht një paksimi të lehtë të italianëve dhe grekëve që jetojnë në Shqipëri, shifrat rezultojnë në rritje për shtetasit e tjerë europian edhe ata nga Amerika. Mbi gjysma e të huajve të pajisur me leje qëndrimi ndodhen në vend edhe për qëllime punësimi. Hapësira për zhvillimet nga sporti. Kuksi e Partizani vihen sërish përballë, këtë herë në startin e kampionatit, atje ku goglat kanë vendosur pikërisht duelin e titullit që në javën e parë. Dy skuadrat u përballën vetëm pak ditë më parë në finalen e Superkupës, atje ku fati i buzëqeshi kampionëve të Partizanit. Megjithatë, trajneri i Verilindorëve, Shpëtim Duro, është optimist për të sfidë pas paraqitjes së skuadrës së tij në 90 minutat e finales. Tekniku veteran shprehet se Kuksi të nevojitet kohë në mënyrë që lojtarët e ri të ingranohen me pjesën tjetër, pas lëvizjeve të shumta që ka pasur në merkato. Ndër të tjera, Duro zbulon se futbollisti kombëtar Kristala Bazaj është përforcimi më i ri nën kampionëve. Patjetër që moralisht me fitimin e kupës Partizani është më mirë, por unë kam besim, thash, nga ato që zhvilloi skuadra në ndeshjen me Partizanin parashtoi për 90 minuta shtesën e lojës, duke patur parasysh, sepse unë kam thënë që Partizani ka stol. Bëjmë ndeshje të mirë, marrim rezultat pozitiv, por kampionati është i gjatë dhe fillon dhe mbaron, nuk është trofe me një ndeshje 90 minuta. Vjena Bazaj, besoj sot në stërvitje, pra skuadra do kohën. Mikroplastika, grimcat që ne marrim gjatë konsumimit të ujit nga materialet plastike nuk përbëjnë rrezik për shëndetin. Studimet e nisura nga organizata botërore e shëndetësisë janë në hapat e parë, por këto bakterie që merren nga materialet e ricikluara nuk shkaktojnë probleme në shëndet. Mikroplastika, grimcat që merren gjatë konsumimit të ujit nga shishet plastike, nuk shfaq asnjë rrezik për shëndetin, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Në raportin e parë të hartuar për këtë çështje, OBSH thekson se grimcat e vogla apo edhe ato më të mëdha ka lënë në trup pa u absorbuar, por gjithsesi në raport nënvizohet fakti se gjetjet janë bazuar në informacione të limituara, ndërsa shkencëtarët do të thellohen edhe më shumë në kërkime. Ne urgjentisht duhet të dimë më shumë mbi këtë çështje, thuhet nga trupi i Kombeve të Bashkuara. Mikroplastikat, të përshkruara si grimca bakteriale shumë të vogla që ndodhen në çdo prodhim plastik, merren nga shishet e ujit të gjetura kudo, në liqene, det, apo edhe shishet që shiten gjërësisht në markete. Vetëm një burim uji ka 100 mikroplastika për litër, shpjegon Dr. Gordon, një nga studiuesit e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por ai siguron se sipas gjetjeve, edhe ky ujë është i sigurt për konsumatorët. Sipas studimeve të viteve të fundit, shishat plastike nga të cilat konsumohet uji i pishëm përmbajnë kimikate të rrezikshme. Kur ajo ekspozohet ndaj oksigjenit apo temperaturave të larta si dielli, prej tyre shkëputen substancat toksike, që hynë me njerë në ujë dhe automatikisht hynë lehtësisht në trupin tonë. Ndaj rekomandimi mjekëve vazhdimisht ka qenë konsumimi i ujit nga burimi e në mungesë të tij përmes shisheve të qelqit. Edhe pse studimi ka nisur vite më parë, OBSH thotë se ende ka nevojë për prova të sigurta. 5 vitet e fundit kanë shënuar temperaturat më të larta në historikun e matjeve në 80% të sipërfaqes globale, duke përfshirë Europën dhe Shqipërinë. Kryeson viti 2016 si viti më i nxehtë, me rreth 3 gradë Celsius mbi temperaturën mesatare normale të globit, i cili ndiqet nga 2015, 2017, 2018. Edhe viti 2019 ka shënuar temperaturat të larta dhe deri në këto momente renditet i treti më i nxehtë pas viteve 2016 dhe 2015. Bazuar në parashikimet afatgjata të temperaturave për gjysmën e dytë të 2019-s, parashikohet që ky vit të përmbyllet si një vit i nxehtë dhe mundësitë janë mbi 70% që viti 2019 të ruaj vendin e tretë ndër vitet më të nxehta në rang Europe, por edhe Shqipërie.
Nderuar shikues, është momenti të rishohim zhvillimet kryesore të kësaj hapësire informative. Tjetër kryebashkiak socialisti dyshuar se ka rënë në rrjetën e dekriminalizimit, Partia Demokratike i kërkon prokurorisë verifikimin e kryebashkiakut të Vorës, Agim Kajmaku, për të cilin thotë se është arrestuar dhe dëbuar vite më parë në Greqi. Prokuroria e krimeve të rënda nuk do të hetojë dosje 184 nga e cila dolën përgjimet e kryeministrit dhe ish-ministrave për zgjedhjet në Dibër, reagon Prokuroria e Përgjithshme, shpjegon arsyet e delegimit në Prokurorinë e Dibrës. Ministria e Financave veproi nën urdhra politik për bllokimin e fondeve për Bashkinë e Shkodrës. Deklaratën kryebashkiakja në detyrë e Shkodrës, Voltana Ademi, e bëri në A2 CNN, kur tha se Ministria e Financave është tërhequr një ditë më parë, ndërsa në bashki puna vion normalisht. Deputetët e Kosovës votojnë në favor të shpërndarjes së parlamentit duke i hapur rrugën zgjedhjeve të parakoshme. Sipas kushtetutës, zgjedhjet duhet të mbahen brenda 45 ditëve. Nuk mund të ketë marrëveshje me Kosovën nëse shqiptarët fitojnë gjithçka dhe Serbia asgjë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Aleksandar Vučić tha se nevojitej kompromis. Kuksi e Partizani përballen sërish këtë herë në javën e parë të kampionatit. Pavarësisht humbjes në finalen e Superkupës, trajneri Shpotim Duro ka besim tek skuadra e tij. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Bashkë ndajemi këtu për sot. Ju vazhdoni që qëndroni me A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.